Me Yllkën, unë. Edhe a tha ajo ty, a ti Yllkës, hej, që po thu me ardhur me ty një dasëm? Yllka zakonisht gjithmonë, ka vite që më thot. Apo? Mas pari më thojke ktheu me knu, edhe mas ne, unë shkoj, e kum pas atë fat, që kum shku vitet e fundit me Yllkën në dasma, shkojsha njëherë si përcjellës, mi pa qysh është atmosfera edhe nëjherë edhe mi ndihmu me nëj san që mos më kom vetëm, edhe ja nisi me më pëlqy se kjo puna dasmave, nështë edhe vetë në i periudhi kom paragjyku pak, po edhe njerëz përgjithësi paragjykojnë, po më dasëm më kom prezent edhe me knu është kogja një farë ndjenje e mirë. Pse si i ke paragjyku ti? Jo që i kom jo në atë kuptimin që si aheng ose kështu, po u konë diqysh më do ke vetja shumë largë dasmës. Ah, okej, nuk e ke pa veten. A din kur e sheh prej largë edhe do këtë ku muj mi pa unë e veten qëtu.